Asamblejës nuk do të bëjnë asgjë që mund të shpërqendrojë procedurat dhe rrjedhën e procedurave. Ju përkujtoj këtë. Folsi i ri Maja Vukičević. Të dashur kolegë, tashmë e kam thënë që nuk do të mbështes raportin dhe antarësimin e Kosovës, me qenë se Malizie ka njohur Kosovën si shtete, ka pasur shumë fjalë për votimin tim, por ne si deputet kemi të drejtë, prandaj kemi, sa i përket delegacionit malazez, kemi votim po dhe jo, por unë jam zëri atyre njerëzve të cilët më kanë votuar për të qenë antare Asamblejës Parlamentare të Këshillit të Kosovës. Për neve sërbe, Kosova është djepi i historisë sonë, naturisht që dëshiroj që të ndërtoj mura të bashkëpunimit, por mendoj se nuk po e ndihmoj dialogët nërmjet Beogradit dhe Prishtines duke pranuar Kosovën në Këshillin e Evropës. Jam e befasuar me këtë nguti për të përfunduar këtë proces, veçanërisht tani kemi pasur premtime se do të bëhet diçka, por qëndron pyetja se kur do të bëhet diçka për asociacionin. Tashmë e kam lexuar edhe opinionin e Këshillit për të drejtat e njeriut dhe çështje ligjore, por prapë nuk ka konsensus se a është Kosova shtet. Dhe gjithashtu Këshilli, Asambleja e Përgjithshme e OKB-s nuk e ka një por Kosovën si shtet dhe ka edhe 12 shtete të Këshillit të Evropës, përfshirë edhe 5 shtete të Bashkimit Evropian që nuk e njohin Kosovën si shtet. Dhe nëse i shihni këto fakte, nuk mund të thoni se është territor i cili nuk është në kundërshtim, dhe nëse flasim për territor si karakteristikë përmes ligjit ndërkombëtar, atëherë është duhet të vihet edhe në dyshim se si është marrë ky dialog. Asnjëherë në historinë e Këshillit të Evropës nuk është marrë parasysh një aplikacioni një shteti i cili është territorit i cili vjet në dyshim, por me gjithat integritetit territorial dhe eksistenca e rezolutës 1244 dhe negociatet e vazhdueshme të mes Beogradit dhe Prishtinës duhet të mirën parasysh, sepse nëse e shohim këtë, atëherë krejt këto çështje mund të na zgjidhen si bumerang. Prandaj mendoj se nuk kemi nevojë që të shtyjmë këtë, që të shtyjmë përpara këtë proces, se mund të ketë edhe shumë pasoja. Roli i Këshillit të Evropës duhet të ndihmoj pajtimet dhe dialogut, dhe nëse e pranojmë Kosovën në Këshillin, vetëm mendoj se do ta përkeqësojmë situatën. Mendoj, megjithatë shpresoj se Këshilli do të marrë një vendim të duhur dhe ju uroj të gjithë paqe të gjithë qytetarëve, të gjithë atyre që jetojnë në territorin e Kosovës. Aleksi Goncarenko. Ju faleminderit shumë, dëshiroj të falenderoj Dora Bakajanis, pa. Keni bërë një punë të shkëlqyeshme, keni ditur prej fillimit se do të sulmojeni për këtë raport dhe keni marrë hap të kurajo.